Gjykata themelore e Prizrenit, duke vendosur sipas kërkesës së prokurorisë themelore të Prizrenit, ka saktuar masën e paraburgimit për një muaj të panderit me inicialet VS nga Prizreni, e cila masë do të llogaritet prej datës së arrestimit 4 nëntor 2017 nga ora 4:40 minuta dhe do të zgjas deri me datën 4 dhjetor 2017 bëhet e ditur nëpërmes një komunikate për media të lëshuar nga Gjykata themelore e Prizrenit. I pandehuri me inicialet lartë përmendura dyshohet se me datën 4 nëntor 2017 rreth orës 4:30 minuta në rrugën Ismail Kryeziu në lagjën Arbana, duke drejtuar automjetin e llojit Fiat Bravo dhe shoku i tij si pasager pa targa të regjistrimit ka goditur një shtyllë të ndriçimit dhe pastaj pa dashje ka vënë flakën veturës në pronësitë panjore me qëllim të dëmtimit të asaj veture dhe largohet nga vendi i ngjarjes. Dhe si pasoj e këti veprimi të kundërliqëm shkakton dëm material dhe shtyllën elektrike me lëndime trupore merë i dëmtori thuhet në komunikat. Më të tje thuhet se duke pasur parasysh se vepra penale është kryer në hapsirat publike ku ka mundë të rrezikohet edhe jeta e të tjerve, forma e kryer është dhunshme duke përdorur zjarin për të arritur qëllimin, gjykata ka caktuar masën e paraburgimit.